Por në veti, vetë fakti që në mesin strukturës komandus të ushtrisë që jimtarë të Kosovës kemi një numër të madhë të eprorëve, të më thonë eprorë të nivellit lartë, që kanë komandu njësit në ushtrisë që jimtarë dhe absolutisht nuk e ka përmend kush konfesionin fetarë. Nuk përja shtohet mundësia që të këtë ndodhë ndonjë një vrasje, do të ndodhin edhe matutje se vrasje ndodhin, por që të karakterizohet si vrasje në karakter fetarë, është absolutisht e pavërtet. Po, të në këtë rast, ju keni udhëhecur një brigadë dhe pasaj jeni religion katolik. Kemi familje dhe kemi e prorë të tjere, kemi edhe ministrin e forësës sigurisë, për shumë sot e ki Antoni ishte edhe shef shtabin brigadën një tretet, që së bashkur kemi qenë. Nuk është problemi të që e kanë thonë ata, problemi është se kjo dosi dhe këto kanë bërë, gjithë herë kanë bërë Serbë, këto ka bërë Serbia, gjithë herë këto. Dhe në momentin që kanë fillu të pëmledhen shënimet dhe të merët që e besushme nga Serbia, nga organet e tu se të Serbis, kjo bënd me dyshu në gjukatën speciali, kjo bënd në karakterin e saj, drejtsis, askush nuk është kundrej drejtsis. Po kështë kuptuar në disa rase, jo, po gjukohet, nuk ka të bëj përshomull edhe kërkesave të vendosit që e bojë Zotit Albin Kurti për rezepselimin. Nuk po gjukohet rezepselimin si vetë vendosit ati. Si antari shtabit përgjeshëm si strukturë e ushtrisë si limitarët Kosovës. Ata s'kanë mujtë me shkru, ta është edhe për një tjetër të PDK-s pa shkru PDK-ja vetë. Duhet me konë komplet grupi. Duhet me konë komplet grupi. Ne kemi edhe pjesar për shumë edhe Nasimin, edhe Hysnin, edhe Cali është aty. Më thonë thjeshtë shiet që mbrojtja nuk, në gjdo gjukat, në gjdo gjysh mbrojtja edhe prokuroria, duhet me posë një trajtim të barabartë. Prokuroria është aja që i pregatit e këtë kërëzë. Kur vjen të gjukatësi, to nga përbohet gjitha që i kanë posë, që i të të një farkanari që i thonë kanë mes tyre. Halo, s'ka orë me dalë. Jo, s'ka me, s'dojnë milion, s'dojnë milion. Si është e patolirushme, është një gabimi madhë, po thëmë tashtë e institucionet e cilat e kanë vatu, edhe gabimi më i madhë është edhe të vetë akteret që kanë ndiku në votimin e kësoj gjëkote, pa një marveshje, se kjo është një marveshje politike e superfusive, fusive të mdoja, dhe tashtë kemi disa... Marveshje me kanë, dhe të marveshje. Jo, nëse ne nuk kemi mujtë me formu një gjukatë për krimet lufte. Ne, si kështë... E kemë të maru me departementin special, prokuror special, ka 2000 e kusturë e mujtë i morë. Asë një bashkëpunim... O kënë e kemi që u parasoj gjukatë e linë pytja. Asë një bashkëpunim i gjukatës speciale, dhomave speciale nuk eksiston me organet e drejtësisë. Deri tash, për shto akto kuza, për shto vepra penale, për shto që i akuzohen tash. Asë një bashkëpunim, gjitha shënimit, që ka e në morë, jënë morë përmes e-mailave, jënë morë përmes Serbis dhe drejtë. Jo, ka bashkëpunim më stim hak se ka... Ka deklarata. Jo, ka dhe prokuroris të anë, jënë se cila shtyllë e siguris, përshi është kërku dosje në AKI, është kërku në polici dhe kanë morë në polici, është kërku në prokurori dhe kanë morë në prokurori, është kërku në gjukata dhe kanë morë në gjukata. Pra edhe të ne kanë morë, nuk është që komplet organet e drejtësisë të Kosovës janë të nashkallum. Sa gjukatë, sa me sense... Se në të nashkallum, ja, ja. A është gjukatë e Kosovës? Po? është e Kosovës. Ja kanë gjitë amnin që. Sa gjukatë sa i kemi shqiptarë, ose një prokurorë s'pokë. Nuk kemë përkëthys shqiptarë, që farë gjukatë? Asë një gjukatë. Asë përkëthys nuk ka. Kosovës, ja, shqiptarë. Besoni përkëthys... Kosovës Kosovës nuk ka. Në më thonë, organi Kosovës. Asni përkëthys, asni roje brespokit. Ro nga kanë tregu që në fillem që s'kemi morë asë një, asë roje, asë përkëthysit, asë inxinjerat, po ka thonë ta qesë që tu, veç thuje që është e jemi asë simbolet së është katilen, dhe është ka provohet me bo në kështë në rrugë, me qësore, në është ta personat përgjegjes. Dhe shëku që zi, në më thonë edhe make që në gjukosi, i tha avokatit, po, nuk ka simbolit shtetit Kosovës, po ty mund është mu vesh Kuqezi. Po Kuqezi kanë togat, avokat. Edha e pat zez, edha e me ironia këte gjyqtari që dhe me kështë po veshës Kuqezi dhe tesik, po po veshës me gjyrat e flamu, o destane të prej nga vjen. Të kjo, veç një fjalinë.